mbrëma. Agon nga Robert Butina është filmi që do të transmetohet sot me aktorët Marvin Tafaj, Guljem Kotori dhe Eglantina Cenoimeri. Në qendër të tij është historia e dy vëllezërve që jetojnë në emigracion, duke përballur jetën në mënyra të ndryshme. Ndërkohë që njëri zgjedh punën e ndershme, tjetri nis një rrugë të shpejtë për të bërë përpara, e cila do ta përballë me botën e bandave të rrezikshme. Krim, por edhe romanc në Agon. Skeda e filmit dhe më pas të ftuarit. Κουσό βγει μπουλκο του. Αδειάζει το μάτιο γιατί βάφουμε. Και γιατί δεν κάνει το γάμο στην Αλβανία. Η γυναίκα μου είναι Ελληνίδα. Στο με το μπαλάκα που έπλεξε. Τι όχι ρε κόλλο Αλβανέ γάμο τη φαρά σου. Μόλι μα προβλήτα δεν είναι αυτό. Μωρέ βε. Μαυρίτσα. Βίνει, βίνει μία σπορ. Καντάλ. Μην την κοιτάς. Φύγε. Φύγε. Ο Λουκά με φρίκ που βέτα. Οπότε. Kam titulluar këtë film Agon për faktin sepse kam dashur të jap një simbolik të gjithë vuajtjeve që ka pasur Shqipëria, shqiptarëve në këto 20 vite tranzicion, dhe me që filmi është shumë i trisht, është simbolika e dritës. Do me thënë, ecim në një tunel, kemi vuetur shumë për ta qarë këtë tunel, dhe ajo që unë kam dashur shpre është fakti që në fund të tunelit ka dritë, pra ne ja dalim. Bëm fjalë për dy vlezër, të cilët njëri përpiqet të qajë në mënyrë të ndershme, duke u përpjekur të integrohet në Greqi, dhe vllai që vjen nga Shqipëria, duke mos pasur durimin për të bërë një jetë po aq të ndershme dhe të ngadalt, përpiqet që gjërat i arrijë shumë shpejt. Dhe krijon konflikt me vllain e madh, i cili e mirëpret në shtëpinë e tij. A di ti se çajun për gjetur punë? Punë tua. Lë koskat për 5 lekë çelta. Mos më njohës. Jam Sajmiri dhe si quhet edhe personazhi, ashtu është edhe karakteri që luaj. Sajmir dhe i mirë. Unë luaj rolin e vllait mall, vllain e vinit dhe është një personazh i cili identifikon shumë pjesën tonë shqiptare që janë në emigrim, por që janë ato njerëzit e ndershëm, punëtor. Mund quhet ai vllai i madh dhe familjar, ai babai, është babai i familjes. Dhe njëkohësisht ka për detyrë morale që të gjendet pranë një familje më të madhe se sa ajo e tij e ngushtë. Siç themi ne, mbajmë shumë kungujin në sjetur, merë përsi për të rregulloj shumë gjëra, por në fakt, duke dashur me bon sens të rregulloj, i shkataron. Unë jam Vini, vllai i Sajmirit në film. Vini si çdo i ri moshës së vet, është pak impulsiv, po duke marrë parasysh që ai ka dhe shpirt artistik, shpiktor, të e bën karakterin e tij më të ndjeshëm. Unë jam përpjekur si guli, jam përpjekur që në sajtë ndjeshmërisë time ta bashkangjis me atë ndjeshmërinë e karakterit të Vinit dhe të bëjmë njësh me atë. Është një karakter tepër kompleks edhe në dukje shumë i heshtur, por që flet shumë vetëm me anë të veprave të tij. Dhe vistën do të bëj. Ka më pak punë. Po, si çdo i ri, si çdo i ri sot që do t'i arrij gjëra shumë shpejt, në gjithë shkallët nga 3, të rinë po t'i vësh të re, dhe një jetë reale ku ngjiten në për shkallë në gjithë nga 3. Kështu ndodh edhe me gjërat e tjera, janë tepër të etur për gjithë shka, edhe mundohen t'i kapin gjëra sa më shpejt, në mënyrat më të leta, ashtu edhe Vini, shkoj atje dhe deshe të bënte të pa mundur në të mundur, në sa më shpejt të mundte, me qëfar dolloj mënyre, me qëfar dolloj do të përdorte gjitha forcat e tij për të arritur atë që donte. Në vllai i vogël që vjen nga Shqipëria duke qenë artist piktor, është më i ndjeshëm ndaj realitetit. Ai përpiqet që të bëjë një jetë sa më luksoze, përpiqet të fitojë lekë shpejt, mirë po duke rënë kontakt me duke parë se ç'është se si nxirret ky leku i lehtë i pisët, duke parë bëmat që shkaktojnë këta njerëz që merren me këto punë, nga një njerëz i cili ndërronte të fitonte këtë lekë të pisët, ndërgjegjësohet për t'ju kundërvën këtë realiteti deri në ekstrem.
ndërgjegjësimi i atij arrihet nëpërmjet figurës Melindës, e cila është gruaja e kapo bandës shqiptare që jeton në Greqi dhe merret me punë pista, dhe duke parë se sa vuan ajo, se sa vuan gjithë vajzat shqiptare, fillimisht është një ardhje keq për këtë klas vajzash, të cilat kanë qenë shfryzuara dhe vazhdojnë të jenë shfryzuara sot tek dite, dhe përpiqet ta nxjerrë nga kthetrat e tij, dhe fillimisht është thjesht një si më thënë, fiton morali, kurse duke shkuar më tej, ai fillon të bjerë një dashuri me të. Unë interpretoj rolin e Majlindës, e cila në fakt është një karakter shumë kompleks. Kur në një të nko, regjizori ka dashur, me diskutimet që kemi bërë, ka dashur të personifikoj të gjitha femrat të cilat kanë marrë atë rrugë në jetë dhe kanë pasur ato probleme. Kam pasur goxha vështirësi në fakt për të realizuar personazhin e Majlindës, kam shkuar në gjitha qendrat, në pjesën më të madhe të qendrave të grave, të dhunuara në Shqipëri. Aty ka pasur realitete nga më të frikshmet, nga më të çuditshme. Por në fakt, në vetvete i shkruar roli i Majlindës vjen me një histori, me një background tjetër. Në fakt kjo e dashuron bashkëshortin e saj. Duhet ikim. Ku? Tekim shoqë. Por më vonë historia tregon që ndoshta jo gjithmonë dashuria mbizotron në një çift. Ka interesa dhe problematika shumë ndaja të jetës, cilat bëjnë që të marrë një rrugë tjetër. Gjithashtu, duke qenë se personazhi Majlindës mbizotron gjithmonë dashuria, ajo edhe në këtë pjesë të jetës saj, ajo gjithmonë forcën e gjente dashuria. Kështu nuk do të kërkosh të kërkosh të kërkosh. Agon është një projekt i cili ka zgjatur 5 vjet për të montuar financiarisht dhe në fakt unë nuk doja ta prodhoja këtë film. Pasi unë kisha prodhuar filmin e mëparshëm të Berdit, i cili është edhe bashkëshorti im në fakt, dhe ky është element shumë i rëndësishëm që duhet vlerësuar, që duhet thënë. Dhe nuk doja në fakt që të prodhoja më filmin e bashkëshortit sepse ishte shumë e lodhshme, ishte një eksperiencë shumë traumatike, pasi gjithë problemet i merë nga puna, i sjellë në shtëpi dhe ti nuk e ndan dot kur ku është shtëpia, ku është puna, etj, etj. Që kështu nuk doja të lexoja skenarin sepse e dija që në momentin që do lexoja, larg qoftë po më pëlqente, do e prodhoja. Edhe në fakt kështu ndodhi. E lexova dhe më pëlqeu vërtet. Pëlqeu shumë, në fakt. Edhe thashë ky është një film që duhet bërë. Besova shumë fort dhe filluam punonim intensivisht. Kështu arritëm të montonim një film, një bashkëprodhim me 4 vende, shumë kompleks, shumë i lodhshëm, ndërmjet Shqipëri, Francë, Greqi dhe Rumani. Rumania u fut me, le të themi, një nga gjërat më të mira që neve kishim në prodhim, që ishte drejtori i fotografisë, Marius Panduru, një kamera e artë, dhe më thënë ka fituar Palme d'Or në Cannes, dhe ai e donte shumë skenarin dhe erdi me shumë kënaqësi, me shumë dashuri. Çfarë ka ndodhur gjatë xhirimeve dhe cilat kanë qenë skenat më të dashura, por edhe më të komplikuara për aktorët? Më njëherë pas publicitetit, këtu në Kinemaja Ime.